Ngjarjet e fundit të krimit kanë rritur vëmendjen e qeverisë, të cilët brenda janarit do të përgatisin dy projekt ligje për armatimin, duke i dhënë fund kështu për hapjes së tyre. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, në një intervistë për mediat, shprehet se do të lihet kohë për dorëzimin e tyre vullnetar, ndërsa masat ndëshkimore do të jenë të rrepta. Po përgatisim dy projekt ligje, një për armët, një për përdorimin e armëve dhe unë besoj jemi duke bërë një punë shumë të mirë me partnerët ndërkombëtar. Do bëjmë një konsultim shumë të gjerë edhe me shoqërinë civile. Me shumë gjasë po e vlerësojmë të lëmë edhe një periudhë kohë gjatë cilës të bëhet dorëzimi vullnetar dhe pastaj me penalitete ekstreme. Dënimi është ekstrem, po ka njohur vështirësi zbatimi i dispozitës ligjore lidhur me penalitetet. Ne po shohim mundësit si ta bëjmë pak më eficient gjithë sistemin e dënimit lidhur me mbajtjen e palishme të armëve. Po qoftë edhe kategorizimin e armëve vetë, se nuk mund dënohet një lloj, një njerëz që mban një pistolet me një njerëz që mban një kalashnikov. Kështu që jemi duke bërë një projekt ligj që besoj të japë një zgjidhje dhe do na vër ne në pozitën për të shpallur luftë frontale armëmbajtjes pa leje. Por nga ana tjetër, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka është shprehur se nuk ka asgjë për të ndryshuar në legjislacionin penal lidhur me armët, pasi ndryshimet janë bërë një herë. Duhet t'i kujtoj që në fund të mandatit kaluar ne kemi miratuar ndryshime në kodin penal dhe kemi rënduar, le të themi, dënimet për armëmbajtjet, qoftë ato me leje, qoftë ato pa leje, në rastet e përdorimit dhe të mos përdorimit tyre, të mbajtjeve në shtëpi dhe jashtë shtëpisë. Pra, kemi rritur masën e dënimit për gjitha llojet e armëmbajtjeve pa leje, por duket që nuk ka qenë ky problemi kryesor dhe Rama nuk ka gjë për të ndryshuar në këtë aspekt. Ndërhyrjet e fundit në legjislacionin për armët janë bërë në fillim të vitit që shkoi.